Do me thonë, s'ko be njerës të vërtet, si cili ka interesit e veta, senet. Na shta dojnë sët, nisë nuk dojnë, vjen një moment ku të rathtojnë e senet. Apo kupten, kështu që aq ma pak, aq ma mirë. Ty be, na shta mund me pos gjeluzit, nisë të kam e thirë, me thonë, na i do një intervista dhe më të kalëtë në isen për ta. Erza, përshëndetje. Përshëndetje. Është hera e dytë që po takohemi, pasi që javë më parë jemi takuar edhe në sheshë dhe kemi realizuar një intervistë. Fillimisht, po do me të pyet, a ke pa intervistën? Po e kam pa intervistën. Sot ka pëlqy? Ka pëlqy, tepër. A vë na tregon, a ke pa komentet edhe sa je ndiku prej tyre? Komentet i kam pa, po së shumë ndiku prej komentet. Kam pas komente negative, kam pas komente pozitive, gjithsesi për mua janë krejt njësoj, abden. Edhe, sosh për shambull që manin për komente, së përdi shme thonë. Nuk ndiko është, do me thonë. Sosh që ndikona, nuk është ndikona për komente, si që leko jetën e vetë, senet e veta, ta shmu së nuk kalëzën kështë qa me bo. Fix. Erza, po do me të pyët që shë kalon një ditë zakonshme të? Me kalon një ditë zakonshme me vetur, gjero, natyr, shoqni. I përmende, veturat, a vëm të regan cila vetur të pëlqenë mësë shumë ti? Golfi. Golfi edhe mesa poshe dhe ti vozit golf? Po, gjithë. E përmende edhe shëshnin? Po. Sa të themi i e knaqër me shëshnin që rrethosh nga ta? Jo me knaqër, s'kam shumë shëshni, kam shumë pak shëshni, për gjithësëse janë shëshni të vërtet, jo fake. Pse nuk e shumë shëshni? Një vojzerej si ti? Do me thonë, s'ko be njerës të vërtet, si qëli ka interesit e veta, senet. Na shta dojnë sët, nisën nuk dojnë, vjen një moment ku të rathtojnë e senet. Apo kupten, kështu që aq ma pak, aq ma mirë. E the që vjen një moment, nuk do në askush, edhe e the që vjen një moment, do shta dhe të rathtojnë. Po. Jënë djemë do njëherë të rathuar ti prej shëshrisë, është fjolla tash? Po, jëmë djemë, po. Prej shoqëstame. Shoqëstone? Po. A për qëfar arsye? Arsye aso që tregohet për gjithsesi dena jo vetë kur ta shë intervistën. E dena jo vetë? Po, kusho është të sene, nuk përdu me cekë. Okej, qëka i kishe thonë për mes kamerës emisionin 05, nësa ajo po e shë këtë video dhe nuk dyshojmë asë pak që e shë? Pa që lumë dëri gjithmonë, ja uroj të mirat. Nuk i hatë rëmbejtje pra, po i uran gjithat mirat e jetës. Pa varsisht që ajo me një farforë me pëthu që t'ka të ratë. Po, one nuk ja uroj kërkuj të keqen, edhe nësa ta mu ma urojnë s'ko lidhje, unë apet dhe me thoni uroj të mirat gjithë se celit. Okej, një mesajë i mirë është kë, pasi që shpesh herë kemi dëgjur aste kur shumica e sidomos rinja mbojnë hatër mbetje, qërë me shëshria po edhe me persona tjerë. Po, por unë sosh që mboj kësi gjona, veç në elon e ta vazhdo njëtën e vetë, nuk mirë më me to, po edhe nëse ta kuj e japë një përshëndetje pse jo. Ja përshëndetje edhe pse t'ka të rathu? Po, por nuk vazhdo i menajt me to e sana, po kuptam, po nëse shonu pse jo. Interesante kja. Ta jo e mbyt njerin. Jo nëse përshamullu në vazhdoj me posi notin to se diçkan. Jo, jo, absolut. A e bën ti me qëllim këto që për me mbyt ato? Jo, e bëj se du me bo. Nuk e bëj për gjillime, abden. Po, ndjesh ashtu mi full, pa varsisht asoj që ajo apo ajt ka të rathu, ti prap i flet. Ke fjalla për shëqni, për shëqni, se nëse një shëqni ka të rathu, nuk ja fali, pas nuk i foli, heq. E, pse shëqës ja fali shukve ju? Qëre, shëqës nuk ja, nuk pëthëm që ja fali, ama nëse e kësha taku në rrugë, ose di qka pëse mësë mja dhoni për shëndetje. Abden, se... Po, ti e për shëm? Dhe kom qëtë... Shko ki kost mirë që ke kalu të, për shambull me ta, ki kujti me të mira, dhe për një traf tit, dhe me të zdan me mojt gjithmon i nati. Me këto kështu pekuptaj? I nati, së shqy du me mojt, ose kom mojt, jo, jo, absolut. Thjesht, s'ku më vazhdu me shkru me ta, nuk e kam rjetën sociale. A një rjetën sociale? Jo, se kam. Thjesht, a jo më ndjek mu, po nësi ndjek e ata. Amo nëse e tako, i bile shumë frike, kom taku, ja këmë do një përshëndetje, ka dosh më afrë në të targu, po. Ka dosh më afrë, apet e onë, po, së është që afrë njerëzit, traftor për menoj. Traftor në të jafrë. Jo, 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 absolut.
Qa me nate që është me nuk ta shuqe jute në këto momenti, kur penin këto trathtort nuk japra? Ishë shuqe atë dhejme ta. Ty ben ashtë amun me pos gjeluzit, nesit ka me thirë me thonë, unaj do një intervista me unë, t'kallë të nëjësën për ta. Erza, falë ndire shumë, ke këna që u takuam për sëri. E, ishë më zani, në s'ko lidhja. Falë ndire shumë.